Kërkon buzë më të plota, por a e di se çfarë rreziku të pret? Filleri në buzë nuk është thjesht një procedurë estetike e shpejtë. Është një ndërhyrje në një zonë shumë të ndjeshme, ku takohen engjaku, nerva dhe pritshmëri të larta estetike. Kjo është arsyeja pse rezultati nuk varet vetëm nga produkti, por nga anatomia, teknika, përzgjedhja e pacientit dhe njohja e rrezikeve. Kur këto respektohen, mund të arrit një rezultat i natyrshëm dhe harmonik. Kur neglizhohen, problemi mund të mos mbetet vetëm estetik. Përshëndetje mikesha dhe miq. Është kënaqësi e vërtetë të jem sërish këtu me ju dhe jam doktor Skedi Faria, themeluesi KD Hospital. Sot do të ndalemi në një temë që në rrjetet sociale shpesh paraqitet si e thjeshtë dhe pothuajse pa rrezik, por që në realitet kërkon shumë më tepër kulturë mjekësore, qartësi dhe përgjegjësi profesionale. Fillerat në buzë dhe komplikimet e tyre. Në pamje të parë, kjo procedurë duket e vogël, zakonisht zgjat rreth 15 deri në 30 minuta. Disa injeksione, pak volum, pak form, pak kontur dhe kaq. Por kjo është vetëm mënyra si shihet nga jashtë, pra nga ana juaj. Në realitet, çdo injektim në fytyrë është një akt mjekësor. Ai prek inde të gjalla, engjaku dhe reagime biologjike që nuk mund të trajtohen si një detaj sipërfaqësor. Prandaj, edhe kur procedura është e shkurtër në kohë zgjatje, ajo nuk është kurrë e vogël nga pikpamja e përgjegjësisë klinike. Kur flasim për filler në buzë, duhet të sqarojmë fillimisht se çfarë janë. Në praktikën moderne, materiali më i përdorur për zmadhimin ose rimodelimin e buzëve është acidi hyaluronik. Ky është komponenti kryesor i shumicës së fillerave të përdorur sot, sepse është i përthithshëm, pra jo i përhershëm, lejon një shkallë të caktuar modelimi dhe kur është e nevojshme mund të shpërbëhet me hyaluronidazë, një enzim që e tret atë. Ky lloj acidi gjendet natyrshëm në indet tona, sidomos në lëkurë dhe në indin lidhës, ku ndihmon në ruajtjen e hidratimit dhe elasticitetin e strukturave. Pikërisht, kjo afërsi me përbërësit natyral të organizmit është një nga arsyet pse përdoret kaq shpesh në mjekësinë estetike. Në praktik përdoren kryesisht linja si Juvederm, një gjel më i butë dhe më voluminues, dhe Restylane, që në shumë raste ofron më tepër strukturë dhe mbështetje. Po ashtu edhe kozgjatja e rezultatit nuk është e njëjtë për të gjithë. Në përgjithësi, efekti mund të zgjasë rreth 6 deri në 18 muaj në varësi të produktit, teknikës së injektimit dhe metabolizmit individual. Pikërisht, kjo afërsi me përbërësit natyral të organizmit është një nga arsyet pse përdoret kaq shpesh në mjekësinë estetike. Në praktik, përdoren kryesisht linja si Juvederm, një gjel më i butë dhe më voluminues, dhe Restylane, që në shumë raste ofron më tepër strukturë dhe mbështetje. Po ashtu, edhe kozgjatja e rezultatit nuk është e njëjtë për të gjithë. Në përgjithësi, efekti mund të zgjasë rreth 6 deri në 18 muaj në varësi të produktit, teknikës së injektimit dhe metabolizmit individual. Hidhemi te pyetja që shumë pacientë bëjnë: çfarë mund të përmirësojë realisht filleri në buzë? Jo gjithmonë qëllimi është vetëm më shumë volum. Në disa raste, objektivi i trajtimit është definimi i konturit. Në raste të tjera, synimi është një korrigjim i një asimetrie të lehtë ose rikthimi i formës së humbur me kalimin e kohës. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse një buzë e bukur nuk mund të shohet vetëm nga sasia e aplikuar e produktit, por nga raporti midis volumit, projeksionit, harkut të sipërm, lëvizjes dhe harmonisë së saj me pjesën tjetër të fytyrës. Në praktik përdoren zakonisht dy metoda kryesore: injektimi me gjilpër dhe ai me kanul. Gjilpëra përdoret kur kërkohet precizion i lartë, definim i imët dhe kontroll i saktë në zonën specifike, ndërsa kanula, fal majës së saj të butë dhe fleksibël, përdoret shpesh për të reduktuar traumën e indeve dhe për ta shpërndarë produktin më njëtrajtësisht në plane të caktuara. Zgjedhja nuk është fikse, por varet nga anatomia e pacientit, zona që trajtohet dhe teknika e mjekut. Është po kaq e rëndësishme të sqarohet se fillerat modern të buzëve nuk duhen ngatruar me silikonin. Sot përdoren kryesisht materiale të përthithshme si acidi hyaluronik, ndërsa silikoni është material i përhershëm. Dhe për këtë arsye, shumë i vështirë për të korrigjuar nëse rezultati nuk është ai i dëshiruari. Në aspektin teknik, disa nga qasjet më të njohura janë injektimi përgjatë kufirit të vermilionit, pra vijës natyrale që përkufizon buzën për të dhënë definim më të qartë. Në raste të tjera, produkti vendoset në pjesën kryesore dhe më të plotë të buzës për të shtuar volumin. Mund të punohet edhe në zonën dry-wet junction, që është pika ku pjesa jashtme e buzës takohet me pjesën e brendshme, për të krijuar më shumë mbështetje dhe tranzicion më të butë. Në varësi të rastit, mund të trajtohet edhe Cupid's bow, harku qendror i buzës së sipërme për më shumë definim, tuberkulat labiale, zonat naturalisht më të plota të buzës për formë dhe projekcion më natyral, si dhe këndet e gojës për një harmoni më të mirë të gjithë konturit labial. Por çdo procedurë fillon me një pyetje themelore: kush është kandidati i duhur?
Nëse një paciente vjen me inde të irrituara, me infekcion apo herpes aktiv, me histori komplikimesh, me prishmëri jo reale ose me kërkesë për volum të tepruar, atëherë detyra e mjekut nuk është të injektoj, por të vlerësoj, kufizoj dhe të refuzoj. Shërbimi Kombëtar Shëndetësor i Mbretërisë së Bashkuar, National Health Service NHS, thekson se para çdo procedure kozmetike, pacienti duhet të kuptojë rreziqet, produktin që përdoret, kualifikimin dhe përvojën e personit që do ta kryejë procedurën, si edhe nëse ajo është realisht e përshtatshme. Tani le të flasim për komplikimet. Komplikimet më të zakonshme janë ato që shihen më shpesh dhe që zakonisht janë kalimtare, si ëntje, skuqje, mavjosje, dhimbje, ndjeshmëri lokale, kruarje, ngurtësimi përkohshëm i zonës dhe ndonjëherë gjakrjedhje e lehtë ose hematom, pra grumbullim gjaku në lëkurë. Këto mund të ndodhin edhe kur procedura është kryer saktë, sepse buza është shumë e vaskularizuar dhe e ndjeshme. Në shumicën e rasteve, këto kalojnë brenda pak ditësh, por edhe këtu duhet maturi. Një reagim i zakonshëm nuk është i njëjtë me një reagim që përkeqësohet, shoqërohet me dhimbje të fortë ose përhapje të shpejtë të ëntjes. Pas tyre vijnë komplikimet estetike dhe teknike. Asimetria, mbushje e tepërt, forma jo natyrale, konturi i paqëndrueshëm, shpërndarja jo homogjene, migrimi i produktit, pra zhvendosja e fillerit nga zona ku është vendosur, si dhe noduset, që janë masa të vogla të prekshme ose të dukshme. Këto shpesh nuk janë urgjencë mjekësore, por mund të janë shumë shqetësuese për pacientin dhe të kërkojnë kohë, korrigjim ose shpërbërje të materialit të përdorur. Shpesh problemi nuk lidhet me vetë konceptin e fillerit, por me gabimin në indikacion, teprimin në sasi, mos respektimin e anatomisë ose zgjedhjen e gabuar të planit të injektimit. Një grup tjetër janë komplikimet infektive dhe inflamatore. Çdo procedurë që shpon lëkurën ose mukozën kërkon asepsi rigoroze. Nëse kjo neglizhohet ose nëse zona trajtohet në kushte jo mjekësore dhe sterile, rreziku rritet. Infeksioni mund të shfaqet me dhimbje në rritje, nxehtësi lokale, skuqje që shtohet, ëntje të fortë, pulsacion, ndonjëherë sekrecione dhe në raste më të theksuara me temperaturë ose ndjesi të përgjithshme sëmundje. Përveç infeksionit klasik, mund të ketë edhe reaksione inflamatore të vonshme, noduse inflamatore, granuloma ose biofilm. Biofilmi është një formë e organizuar e bakterjeve mbi sipërfaqen e materialit, që mund të jap inflamacion të zgjatur, të përsëritur dhe që shpesh ngatërohet me reaksion të paqartë. Në zonën e buzëve duhet përmendur edhe reaktivizimi i herpesit. Injektimet periorale mund të reaktivizojnë virusin herpes simplex tek personat që kanë histori të mëparshme, sidomos kur procedura krijon traumë lokale në buzë. Kjo është arsyeja pse te pacientët me histori të përsëritur herpesi, vlerësimi paraprak ka rëndësi të veçantë dhe në disa raste mund të nevojitet edhe trajtim parandalues me barna antivirale për të ulur rrezikun e reaktivizimit pas procedurës. Një dimension tjetër janë çrregullimet e ndjeshmërisë dhe komplikimet funksionale. Pas injektimit, disa pacientë mund të ndjejnë mpirje, ndjeshmëri të shtuar, parestezi, pra ndjesi çpimi, djegje ose pickimi dhe her pas here vështirësi kalimtare në lëvizjen e natyrshme të buzës. Shumica e këtyre komplikimeve janë të përkohshme dhe lidhen me traumën lokale. Por, nëse ndjeshmëria nuk rikthehet ose nëse buza duket e rënduar, e ngurtë dhe jo natyrale në të folur, atëherë problemi nuk duhet parë më si thjesht estetik. Mos e quaj thjesht buzë e fryrë. Një aplikim i gabuar i fillerit mund të kushtojë shtrenjtë, por komplikimi më serioz është ai vaskular. Kjo është pika ku tema kalon nga estetika tek urgjenca. Rreziku më shqetësues sipas administratës amerikane të ushqimeve dhe barrave FDA është injektimi i paqëllimshëm i fillerit në qarkullimin e gjakut. Në këtë rast mund të kemi okluzion vaskular, pra bllokim të rrjedhjes së gjakut, që çon në ishemi, domethënë mungesë të oksigjenimit të indit, dhe më pas, nëse nuk njihet e trajtohet shpejt, në nekroz, pra vdekje të indeve. Shenjat alarmuese janë dhimbje e fortë dhe jo normale, zbardhja e menjëhershme buzës ose e zonës përreth, ndryshime të pazakonta të ngjyrës, ftohje e zonës në prekje dhe përkeqësim progresiv. Megjithse këto pasoja të rënda janë të rralla, rëndësia e tyre është e jashtëzakonshme sepse janë kohë sensitive. Kjo do të thotë se vlera më e madhe nuk qëndron vetëm tek injektimi i bukur, por tek aftësia për ta njohur menjëherë komplikimin dhe për të vepruar. Te fillerat me acid hyaluronik, udhëzimet bashkëkohore për menaxhimin e okluzionit vaskular vendosin në qendër hyaluronidazën si mjetin kryesor për shpërbërjen e fillerit ku dyshohet bllokim vaskular. Sa më herët të fillojë menaxhimi, aq më e lartë është mundësia për të kufizuar dëmtimin e indit. Pikërisht për këtë arsye, një mjek që injekton filler në buzë nuk duhet të di vetëm teknikën e injektimit,
por edhe të njohë protokollin e urgjencës. Ka edhe komplikime më të rralla, por që duhen diskutuar me transparencë. Reaksionet alergjike ose mbindjeshmëria, plagët e hapura ose çokullojnë, formimi i cisteve, deformimi i vazhdueshëm i buzës së sipërme dhe në raste të veçanta dëmtimi i strukturave përreth. FDA, Administrata Amerikane e Ushqimeve dhe Barrave, i liston reaksionet alergjike, plagët e hapura, granuloma, të noduset dhe dëmtimin e strukturave të fytyrës si pjesë të spektrit të komplikimeve të mundshme nga fillerat. Kjo do të thotë se edhe pse shumica e rasteve janë të lehta dhe të kthyeshme, spektri i vërtet i ndërlikimeve është shumë më i gjerë se sa perceptimi publik. Prandaj, para aplikimit të fillerit në buzë, pacienti duhet të di disa gjëra shumë të thjeshta, por mjaft të rëndësishme. Duhet të di çfarë produktit po përdoret, kush do ta injektojë, çfarë trajnimi ka ai person, në çfarë mjedisi do të kryhet procedura dhe çfarë plani ekziston nëse shfaqet një komplikim. Në fund, mesazhi më i rëndësishëm është ky: filleri në buzë nuk është thjesht një trend, por as domosdoshmërisht një problem. Është një mjet estetik mjekësor. Kur përdoret me diagnozë të saktë, me produkt të duhur, me teknikë korrekte, me mas, me respekt për anatominë dhe me etikë profesionale, ai mund të japë rezultate shumë të bukura dhe natyrale. Por kur përdoret pa kriter, pa vlerësim anatomik, pa seleksionim të mirë të pacientit dhe pa protokoll sigurie, mund të çojë në komplikime që shkojnë shumë përtej estetikës. Kjo është arsyeja pse pyetja e parë nuk duhet të jetë sa mililitra duhen, pyetja e parë duhet të jetë: a jam kandidatja e duhur? Çfarë produkti po përdoret? Çfarë teknike është më e përshtatshme për buzët e mia dhe çfarë ndodh nëse diçka nuk shkon mirë? Mos harroni, parandalimi kushton shumë më pak se sa kurrimi. Nëse kjo përmbajtje ju është dukur e vlefshme, ju ftoj ta ndani edhe me të tjerët, ta pëlqeni, të lini mendimin tuaj në komente dhe të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube për të ndjekur edhe video të tjera të këtij formati. Mbështetja juaj ka shumë vlerë për ne. Ju falenderoj sinqerisht që jeni pjesë e këtij komuniteti të veçantë që na ndjek me kaq interes.